e prej rrugën. Pa kush? Kur fari kush, se dim kush. S'kem na kur fari lajmërime. A i ka njëftu komunë? Veqë që kush na ka njëftu për kur gjëheq. Ke ftu komunë, kush nuk vjen për mëngje, për djetë. Asgje kush më interesu, as kur gjëheq. E pse po prejet rruga? S'dim na kur gjëheq. Vesh po bëjmë vija. Nuk e di. Ju këni dollë me protestu, me ndalu e këtë po? Protestu se kjo rrugë ka qenë mbyllë. Po? Edhe u po këtë sur me këqenë rrugë tranziti. O buja! Ha, bu. Kur që buran? Këto është alternativa në të qëtë rrugën e reja. Ne këtu s'kena me lërë. Normal. Da, da, e kemi... Që është ka ndjallë me shlep? Transportiron. Po, që këshyre, që me shka vje? Qëre me shka vje? Lajë që këtu. Bëne që këtë këtë. Që është? Në, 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 Po nikolo, çfarë sa po sa kilo, çfarë?